Po, është normali me gabu, dhe më thonë, ka mujtë më ndodhë dhe mu, dhe më thonë, edhe gjdo profesorit matematikës, unë më nga trua ashtu, me gjithë se kjo rral, po, sigurisht që Albin Kurti ka marrë tri matematikat i ka kry me 10, dhe më thonë, ka thonë matematikën të ju Pamitit, të Hajdar Pecit, kështu që ajo nuk është pak, dhe në atë kohën, kur ai i ka kalu ato matematika, është do është bëhe gjimë njësit për me kalu, që është që kaluaj. Po, këto gabime ndodhën, po mdoj, po pse ka ndodhë, unë, vëna hajgare me një shokë, thashaj, e kanë zonë ahti që s'ka bo kurgjë për arsimin, edhe prandaj i ka dalë edhe rezultati, po mdoj ka qenë këshu shumë signifikativë, edhe në duhet me do rezultatit 0 e qiti 5, dhe mund edhe gabimi ke shumë interesant, por tjesht, nuk është, dhe më honë, edhe njërzore që ka, po mundet që kërku në falje, po edhe mundet me ndohë se cilët, se cilët profesor matematike mundet me ndohë një gjë tjilë. Zëtë Shkodra, komenti juaj për kërkim falje në Zotit Kurti, a duhet kërkaj kërkim falje edhe për premtime që si ka realizuar, për me ndihet edhe që është në arsi? Po, kërkim falje është një standart i ri, dhe ma për një liderit të nivellit të Zotit Kurti, sepse si mësu me po dhe të të kërkim falje nga lider të kalum, gabimit janë njerëzore, dhe mënyra, dhe me thonë, dhe shpejtësia e asoj formule, natërështë që probabiliteti për me gabu ndë njëherë është e mëshme. Nuk e po është, dhe me thonë, të arsëshme gjithë këtë pompozitet. Por, dhe që të kërkim falja erdi pas reagimeve të shumë të në rritën sociale. Shumë makt njërzore dhe shumë standart i mirë, dhe me thonë, lenë me koptu që i njëjtë është komfort në një rritë e veta, dhe nuk e ka problem me kërkur në falje në dzëndzve, që ishen prezent në klasën ku i njëjtë dhe të banit një gabim të tilë. Kjo është njësa për të hyrë në këtë diskutim, por që është po? Për shembul, ne kem pasur, tha që njëherë ka përbo, dhe në mandat vitin e parë kemi ngrit pagat 25%, mandatin e dytë 25%, mandatin e tretë, në pëmdojnë në këci në vitin e tretë edhe 25% tjera, edhe në vitin e katët e 25%, e gjithsejt kemi bërë, tha, 200%, dhe më thonë, dhe në kryt mandatet, po e është natërish edhe logaritje gabume, sëpse kur rritët 25%, dhe më thonë, të tash mo nuk e rritë mo, nëse ke pas rrugën 100 euro, mas mandatet parë bëtë 125 euro, po 25% shri mo nuk logaritën në 100 euro, po në 125 euro, edhe këshu që ajo është 1.25 në fuqin e 4, dhe më thonë dhe rezultate që nuk është 200%, është ma shumë. Ne i gjë është matematicien, kërë ma qartë asë na. Mirë po, ata të që kujdestarët, ha shumë thoshe të s'kanë guzoftë me a gjithë gabimet, të dhe në që të ka qenë problemi. Albin Kurtit kanë morë guzoftë me a gjithë gabimin edhe me bëhaj gare. Gabimi është faktik. Po, gabimin faktik, po është i njëti edhe ajo që ka bo... Hashim tha që, dhe më thonë, Bilemaje u konë, ka pas bëjë lidhe me fushatën zgjëdhore, me premtimet për rritjen e rrugave,